Oj kunata, e lodhë që ma rrove të fshi. Allah i jas po t'vjen more qa je tu bo a. Se moj qa jam ka bërë në bërllugën pe gjuj të pina, bile të bërllugës atë pe gjuj, s'është naj farsani kjo. U, të plaqë në sy, pa me rrejt kunat një kolik, e që të flejet, se që të është burri jem, e kurgjo bollëk që të s'kem. Se mos ma ke pru ti pej potokut. Hajde se kejt bela ti ke bo moj plakë e keqe. Vallaj mos le se e kum pru unë pej potokut a ti, ti po m'kallzon shtramoj ka zona. A po heq se ka cili. Heq mu thash. Se valla të bi, heq mu, hajde. Hajde shkoj në shpi tone. Mos sheh kush këtë, plakë e keqe. Qyre, Pelisi e Natles është e jemja, vjerri rahmetlia më ka kallzu, edhe vjerrën kur e kena pas, s'ke guxu me bo ti qështu, veç pej që di që ajo s'mi. O, s'po ti vetën e megja ti heq. Hej, mos gjuj bërllëk, mos gjuj, mos gjuj bërllëk në vërtem. Se ti kitë më gjithë mi ke bo, më ke lanë pa fmi. Moj plakë e keqe, edhe ik, i mrena mos t'i shoh sy. O zoti ju vraftë, po të qeshi kanë, po pasha zotin, s'kum bo më gjipë, se në nënës tem. Pa fëmijë më ke lanë, moj plakë e keqe, ti ma ke qitë zhivën e pinuj. Edhe hin mrena mos shoh mo, se s'du me të po me sy. Edhe ka gjuju me bërdhëg është punë e jemja, se jo vetë një bërdhëga. Këtë qa nej kom jau gju. E plaka e keqe, është dhe një punë. Oj gru, a monit kofë, dilëm pe oborrit. O kej bërdhëgën që ato kom e ta gju. Me qa keni bre se na bo të hërë këtu? Qa u bo bre? Qa, qa është puna e grave mu një këtu? S'po m'len me fshi oborrin. Qa është kjo fjalë, Xhemile? Qa është këtu? O, na ma mirë mos kofë, shumë herë qa jeni tu na bo ju. Po pse bre, qa po bojmë? Po qyre more ma ka mush bërllëk krejt shpin, pa pe din ko megja. S'është fjalë mezi këtu krejt e jonja është, a neje, kneje. Ka do të të fshin kjo, ka drejt, pse, çka? O vjerr jam, kjo u mësu veç me llomot. Burri nga nëpër ora qa nej, se den as ka e ko. Qështu fol kjo, kur s'ka burr. Hajt shka, thërre ti Mustafa, unë e bëj Allah me vëlla tem, ti s'kje ti grua visi ti, e Po shkoj, po qëto është e jonja. Që kjo, që kjo megjë është e jonja. Krejt e jonja, s'ka kurrfar mezhe këtu. E vllazni, e vllaznivo, krejt këtu. Pej zotit ju ardhë. Mos ti je një gru për fise, se qa kallzue, qysh mi tha këto fjalë, se s'mi ka thonë kërkush. Je ti si gru me i fol këto fjalë. Se na jem vllazni këtu. Po, po, s'keni faj, ja herë se kur jem ardhë nuse, edhe flokët i presha. E, tash po doni me na qitë pej Po s'kem shpije. të të bo kurgjë sens po Zoti bojmë. moc nuk E ka me dim gru. na, e dim a qa po të bojmë krejt, po shko kallzoj Mustafa se Mustafa merr na vesh unë. Hajt, edhe bile mos të shoh. Hajde, oj, fshi bo. Une, Qa je tu bo? po ju kallzoj që që tu megja jo, në burri jo në është. Krejt e jonja, këtu s'ka meze vllaznivo, krejt ti s'ke kurgjë këtu, hiç. Ti përfisi je. Hajt mos shoh mo. Gjithë që shtu po ma bën. Hajt bo, hajt fshi, sa të munësh ka, ka dush, e jonja, s'ka na unë. Ah, shpirti mos dal, pa ma lyp hallallin mu që sa im gjitor kës, që pi thu hin mrena. Hin mrena, se veç nëpër grare, nëpër dyrt hallkët. Është, bo, ku është Zesa? Vllai u dal dika, s'di ka u dal. Ku është Zes? Zeqir? Edhe u kon mirë me thurr qëtë. Po, vëllai, bo. Mos me na hi hiq ata kënej, Po, se... mje nati që fola është e jem, ja krejt që ata me thuri. Jo, valla thurre se kuku që jam të hekën e kësoj plakës të keqe. Hajt se e bojmë llaf na burra, ta e bojmë diqysh saj punë. Thirr edhe njerëz Zeqirin, se dika që këneje. O, Zes! Zeqir! Lezu. O, vaj nënë që janë të m'bo këta. O, more djali jem, ma ngjit llafin gjithurk. O, nënë, e që tyne. Që as anër fjallën gji nuk e kum po, me pas po isha tmerru, djali jem. O, nënë, tha veç janë të të mosë, s'kanë që bojnë për këtë punë, e të mos të mërzet. Po qysh mos... Mos llafet e tyne, heq. Po qysh bre djali jem, qysh mos u mërzit që i kum gjetë vogël jetima, e kum rrit vet, jo si kunet, po si vllaznit met. A të vetë për një, pse të vesh mos ta një për ta. Edhe në pëqini mersha, të dojt. Me ti ke bo në pëqini të ke këtë po me të gjyshja? Po, valla, i merr ke rahmetlia baba jem, i qitë ken kry të gjakut, dhe kem kanë ardhë meqt, i ju bëj ke muhabet si me konë 70 vjet, jo thmi 5-6 vjet. E ti pas e bo se vapë me ta ballo, ba dhe hovas pas e pas për kanë. E, që së nuk ta di. E, more djali jam kallaj e ki ti, krejt rrafsh e ki. Non sabër ka selametin, ai që bën sabër dhe Zoti e dën. Ti veç të Zoti e pshet edhe ishte mos u mërzit për këtë punë. Jo, të pa qangu, vesh në orë baba, mos i kallëzo këto fjalë, se belet bohen. Jo, mi kallëzo nuk bën, sa misër sërstema i vllojnë, Allah vdi çka bën, dy e kallet. Hasano, po him pak këshmet. Jo, Mustaf, eca ka dalje i kam do punë, e nështë mjellë të kallamësh kysmet. Po llafin që patëm të syla. Po, po. Burri mirë e hoxhi mirë dhe atë. Hoxhi mirë, meshvistari mirë, njeri që i ka shërbye popullit, e ka ndasht populli, ku ka shkel koma mulla sylës, aty senet me një herë janë përmirësue, nuk ka pas nga të rejsa. Ai burr, ishalla na lind naj tjetër. Valla problem, kohën pa ndryshojnë Mustafo. Po, valla. Veç, hajr ishalla. He more burr. Hoxha foli. Çka është? Pa, po tjetërson edhe shpia, edhe katuni, edhe oda, besa edhe sofra. Se mo veç u harrun, nuk po shtrohen, odat po na mshilen. E, Mustafa, me ta vërtetu fjallën. Atje në sheher granimi e kështë nis mi hjek dimit, me him pantëll burr. Që kur se kemi pas tabiat me vesh granimin pantëll? E, zamon hebir. Ndryshojnë, se ka ndryshu temeli, ka ndryshu shpia, ka ndryshu burnia. Po, dimite, po që besa, avline kanë hije krejtë, tash flokët e shkurtume, Po, po. tjetërsume, të ndryshume. Allah e na i lash me atë gyje biro. Allahu aleme që ke punë ty bën është e mirë. Me ti pa dy jaja gratë në bërë, pa vli, ty bën nuk e heshme kurr. Po, Po, tash vllau me vllau që besa s'pe shën mirë. Po e atë at, at flokë e kam vetë o vllau jam, e kom rrit vllau. Po? Tash u tjetërsua vllau, se vetë i kam faje. Jo, be Jahiri është burrë i mirë, Mustafa. O, Allah i mirë kësh gjithmonë i mirë u konë, sa u konë ma i ri po, ti e di që u kom dash shumë. Ha? Besa, udhë shehrin e, miqasine, daljen e tymene, ja dash Jahirit. Unë pak ma plake, vendosa me nejt ka shpia. Po? Besa Jahiri ka nis tash, po më kërcënohet e, prek do megje. Jo, mos ma merr menja që po në Mustafa, Jahiri këtë punë. Wallahi, Hasanu, qështu janë senet. Inshallah, Allah e kthen rrugë të marë, se unë e vlla me mytë s'kam. Po e keni plak, dikuna kur i des gruja bëhet budall. Jahirit ka dek gruja që besa ka gjamët. Pas ka nis pak me rëkoja. Wallahi, gruën e ka pas burnore, sa u konë gjallë rahmetlikja, ma shumë u kom hongër buk të Jahiri se në shpi teme. Po, edhe këto po e pranoj. Edhe këto po e pranoj. Besa u kom folë edhe me një miktina, e di që janë pak si hale e mirë, si të slare, po edhe aj pak mu kajt. Po, a? Mu kajt pak. E, Sholla Zoti e Mustafa. bjen veti. Po më dhimesh qe besa. Ju dhimt Zotit, ju dhimt Se Zotit. me pas punë me vlla, s'ki ku e çon se dësin e zgjedh vet. Shumë e vërtetë. Dajn ta bën baba, vllaun ta maron baba e nona veç për qasi vllau ishalla s'ma qet Zoti se ty bën me e boj veç plumi e pret. Për te unë po. Ja vallahi ja unë vllaun s'un ja nuk e do vllaun kurrnjë fare. Kom u munu mu largu pej vllaut, kom ja afru tokën, Sa jepi vllaut e di shpirti jem, po do m'ja lo Zotit. Po nëse vllau nuk e do tokën teme, vallahi m'duhet me shit Allah. E asa nu, sholla e kije kismet e sholla të nimo Zoti, me vllaut të ja këtë mabe. Ha. Jo, mëre, hi njerëz të e këtë punën reqin, gajle më s'kije, se nuk është ashtu Jahiri. Jahiri po, burri mirë sa dush, dhe që e ka djalin, Shë gjallë këtë katun tyben post. Jo more burrë, po s'pe njof këtë hiç. Mu qashtu më shite qe besa. Po, po, një jabanxhillak të mirë ata janë shumë. Po kurgjë se Jahiri çka oj biri. Ha? Të birin n'Prishtinë sa herë dhe miqt. Ku, ku edhe shoqja. E nga gruen çka ti thot, çka s'ta merr menja hiç. Paska nis me dek burrnia te Jahiri. Valla bre burrë mos vet çka na ka kon na ka ndosht miqasia kemi pas fjalë e bona të madh po e bona hasëm për vetveten ishalla bje dikush e njerëz të mirë na e frujnë senet se mroma po na vje keq. Kismet pi Zoti ku mu interesue me marrë naj njeri me ardh te ju. Mu ndreq. Të mirë se ardhun jeni. A na pranon naj burrë more? Te unë jeni të mirëseardhun gjithë. Aty do të shihet burrnia e do të shihet kabollxhillaku e kush e ka kojnë e kush nuk e ka. Ka ja prish burrin. Unë vlla as kam me dhon për tokë, as nuk shes kurrë edhe unë des për vlla tem. E ai po m'doket e ka nijet le let nuk po di të keqen çfarë më ja menu veç me m'hup pej këtyhit pe shoh që janë bo kajt. A po a? Po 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 po. Qe besa Mustaf fjalët mia po fol për atë burrë. Veç vallahi t'ish kon vlla jem, një dakik s'ja kisha fal. Jo more Hasan, e kum rrit vet. Nuk muj me bo atohën bash për kurgjo hiq. Po tek e ke rrit ça po të bën bre burrë. Zoti poshtë punë me to. Amin ja Rabbi. Me na bo hallall. Hallall e sun. E kismet mu interesue. Allahu ju nimoft. Selam bën Jahirit të pash. Alejkum selam. Alejkum selam. Hajde. Selam. Dhes, që djallë jam afishe, ku konë këtë, që që dhe huni, po të kallëzon ku konë këtë meta, që, që dhe. Ta ku theshin që i kom plema. Që atje, jo, që tu do të me shku, bile do të një jekë rat plema atje, sa është për të na bërtën atje, që është do të një nxitë, na do të një thuar. Po lloj, plemën pas e pa që është ta plepa, këti kisha prej. Plepa s'di masanej veç qështu është mirë gjatë qysh e kam një këta aty she. A që ty kërko, a? Që tu do të mi pruna. Qështu. Mera ta Sheti ku pas ka nis me qitë ka mak nene. A pe marrëm qëto ka dalë të pështetë. A qesëm në qitë pe. Hajde, gjithë e ndellë shpe, hajde. Se s'muj dëraje në këto gratë me zveti, mo ka bujnë të. Jo, ma të thurëm. Më na një hallë ku ka bujnë fjalë këtë. E qështu? Dhe të mera të na klubin djali, ja, bën dëshesh këtu. Nja dy pi bëjsh, Po, edhe do të me i marrë zahoj. Hajde. Edhe për knena me me i marrë. Po, hajde. Hajde, ola, hajde, ka donë. Që të bën dëshesh edhe ma ne një. Se në të bërë këtë bre? Pa një me menje, po të katërën është, pa i fanjol me atë juve. Allah, ile të katërën. Me grimu është bashkë para progu Na, shpis. se s'po mu i dërojmë gratë ka flasin këtu, që tash të i krymë senet edhe mos kem probleme në mes veti. Jo, është tash i vjen baba veç është shumë familje. Me jetën e Pasha zoti, a unë jashtë e se tash shtete, shote është ku baba këtë. Po marrë e më nana me ishte kam një, po thënë që për ato të një. Hey. Pasi ju mes bre. Po po bre. Po pastaj do me ato bo, ma deshe çaj to bo. Marrë mo tash. Më thunë. Ç'po bo vllau jam kështu? Po vallahi po e marrë. Po të busta kanë. Me era por gjithmonë se s'po më mi duro vllau, gra ka flasin. Jem lodh. Po e kanë do gratë këtu, a kemi do unë e ti këtë Po vend. ne ti kena do, po gratë s'po muj sunojnë, ti s'pe sunon gruan, ai gruaja po flet. Do këtu nuk mujna kështu më na një hallë. Po megja nuk o këtu, o vlla. Po ku është megja? Po megja është, qyre ku është megja Jo, na? vlla, jo, që tu është. Jo, more vlla, jam jo kjo megjë nuk o këtu, po ti... ti Po vlla, jam lem penin më Jo, vlla, jam jo penin, kina me lona sot kam dho, unë të kum rrit, nuk merr unë me pej. A, jo, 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 jo. Që tu të Jo, vlla, po. Jo, vëllo, meqa, meqa nuk bo këtu, po meqa del aty. Jo, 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 po, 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 u për të shtepi, të kom vëllo, po, meqa ka me dol këtu. Unë e ku të thëmë, që të. A ku të thët këtu është ja une, që të jemi maj madhë. Që të meqa vëllo jam. Vëllo e vëllo jam që të meqa. Qërë, shu ku ku kje atje, qërë ku kje. Na bërtem, qërë. Ku bërë vëllo në bërtem. Që të do të më ngjit e çka Po vëllo jam, me ngjit duhet të tjetër. Edhe ai plep do të më hjek, veç ai do të më hjek. Jo herë, a do me met pa vëllo me vëllo. Nga vëllo sa për të. Hajde vëllo jam. Nuk muj me dru në gratë, më më në një katë. Më ka në gratë. Pe e dojnë për gjithmonë këtu. Po hangëshin i gjithë ato, o nishin hau ku drëmtarë tu, sa sajde. A mua s'po met ka kurgja ti më morë me Jo, jo, na po merrem vesh, unë ti na jena morë vesh, babën na ka do që të edhe që të dhe tjetë. Zes, merre djole jam shko. Po, çka po dënë me boje, hero? Merre, merre, se na e Jo, mëre, jo, kjo gjithë tu mëre vlo, po çka gjini, jo, vlo. Vlo, nuk gjini, jo, mëre, vlo, jo. Rujt e vem. Po e grue. Unë e di këtu gosh meqa. Nga për më më nxjerrë mas dera virë. Po jam, bre, vlo. Çfarë ba më nxjerrë, ajo ka lënë me, më shkon me bokë kështu. Hajde të bomër, hajde! Zot, ju vraf! Hajde, bre, vlo. Hej, Hajde. hajde, ma mirë kemi Hajde. Po ke, bre, ja herë, ma Ma, mirë, ma, po ma, po larga. putesh Shtjane. edhe ti. Ma, Po, more, hej! Te, Unë jam që të marrë. Po zhurëm te. Hej, mani! Hej, apo një Që s'pa t'vje marrë, zot, ju vraf! Qa nam zirë këte? Pa të mëra, nej! Nej. Të jam. Pe shoh, vlo, jam, po Çfarë jetu, mas po, ti, po, shpe? po, Kush bje ti me të po më mos pa po, i. jeti këtu. Eci! Hesh mi sone! Fishe? Komu që luajmë? Pa s'tar kom shtetë këtu. A fishe, ma Me mirë vjen kemi një plak. Vallo me i disane të marrë hallku me do. Qa ashtu, vlo? Po, pro. Nuk e rrë fjalët mia. Ja herë! Hajde ja herë! Vesh kam ligj. Vesh im kishë bro, dhe unë vesh ju kam çau kam. Po kë s'ka ka, të tharë burrë një s'pas kam trup të vetë? E mëre, Mustaf, dhe i pare livdëve, pat në vro mamze. E kam vlo, burr, nuk muj me kesh. Pa çfarë vlo e ki Po ku qa qatë të në me vro? bo, a me vra? Pa vroj! Ti ta se duq! Nuk e vras vllon une. Për ty e këse vras. Aj, Vlo e ko. më të Allah dhe të Mustaf. Qa me bo? Qetëso. Qa Hin puna burr, burë? me regjinën. Qa ke puna Gosh burr këtë? marëra. Qa ke puna? Kqyre ku ardhë, vlo, kqyre. Veç edhe ti e me vëtë më mshire shpis. Qe, o bërë këtë shpi i ko. Unë nuk e di çka po do mo. Ndosh mi ashit, mi ashesë, vlo. Po dal po hubi. Ha ka bullgji madh, kë ka e me det për to. Pra burrni e trup dhe s'kesh. Sholla zotit një mënë shi që qilluave këtu. Bile ki s'ka flet e ki s'ka kallzon. Haj me dhe po më dhimë është e besa. Garë des na ka dhënë. Jo dhim zotit. Hajt vlo, po i byri s'ka po do. Me det, me det. Mos mi ardhë marrë me, me ta thura burrë. Kjo marrë është. Zoti, zoti. Një me kish djalin të lavergji. Sen s'po i Po vyke. thonë he burr. Çka kanë bërë, çfarë? Pas sa gotoj vetë. Janë janë të bus tha. E më djali jam. Hajde bom nana, hajde. Hajde, hajde. Jo shkova. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Jo për që shtu inshallah zvrohni vëlla. Ka mort mendja burr. Unë e di çka u burrnia, e di çka janë gjinja. Jo, jo, unë kismet pi zotëve që shtu vëlla s'pas na po kur. Hajde. Dhe kur mos pofsha. Hajde sholla zoti e ma mirë mas prove. Të qyroja hero. Ja hero. Hajde, hajde. Jo me ardhë s'po kam vakt veç. Tash një dy llave ti nrrej me ty. Dy llave se bën. Tët na ke me këtë llave. Qa be bursh keni ashtu? Shëqër që qillove të hinë me një të bën keq këtë po. E pse bre burr me me të llave? Qa është puna? Këto gratë nuk po mujnë një duruar pra bërë, këtu po vën në zeki po na linë hallku për një mezë, aty ai djali ti Mustafa nuk e këto punë, se Mustafa se ja burri mirë. Po. Po djali ti nxak i ka prek aty gur, po këshirë gjysën a burri, gjysën a burri, po s'po ka po po ta burri. Po Se bre baba burr. na i ka ngul gurt aty, qërë ku është aty, te aty tjeti, e që është është aty. Edhe shkon aty tjeti, s'ka kishe ti. Po. Që ta dy tash jenë vetë, aty shë na bërë. Se që ky flet, del kupi lypit, ta këtë tjetrin kohë. Gjysën a burri, thotë, nuk çaj. Po jo, bese nuk është gjysa burri pas jashtë Ja, llave. ja, të grotë, kejtën e pa vytën, pa flasin në vete, nuk Ja, mund herë. të- Te decione i kom të principet mia. Ja herë, Mustafa më tha, pe këti lisi, e nash lis e plemja tha shte Po, jemja. të ka thonë ai që ashtu se me djalja kanë gjitë, po nuk është ashtu, se baba kur i ka ngul gurtën e di ma mirë këtë punë. E valloj me të ngu ty, mjall për qëtë për, për gëje. Jo, jo, me se- ngu Mustafën, mjall për qëtë për Unë veç gëje. që shoh, veç që shoh. O ja herë, A po vje hije me... jo nuk po vi se edhe dimit e grave mi këshit shkyje, të, të më gjumë qafë. E këtë punë dhjetë e tybe ku me alon që Te shtë. hije, s'ki qa me lonë ti kur gjë. Qysh nuk kam, Ki me lonë ti. Po edhe me nda, me vra vllon, mamzer. A dhe çka ti, ti s'ke ti kush dun atë punë? O ja heq qëtë punë ty i bën bën. Ti mu gishtin këtë kurrë. Unë që gishtin. Që Ti që? ardhë në let me në me vllazni mos. Ti i bën qështu s'bën. Qëri punë tua. Po ti kërkej pa e ftyrë? Ti s'ka ke lirë ti ardhë me bo mirë a ket. Unë e morë me bo mirë, e morë me tajtu me vllo. Me vllo vllo për bazë është Kurrë mos qa. Po ti i bën paske burr, as të për një trup tonën. Që një herë? Haj, me det më së të marrë. Për 5-6 ploma punë, me marrë vllot jetën, me vra vllon. Haj, me det. Pa shku me vra, shka vra në nish atje. Beligrad. Mërzime kam vallahi, që i bo me ato sene. Edhe u është nga pe asoni e mirë, një herë erdhë na do, na më që qëlloj. Po tani ma ngriti sa dorën kështu gishtin për pjetu, ashtu s'më e dëraj kërkan. El heq me la të një merë keq që dova keq me to, po. Që kemi e bo? Vlla, s'kam ku e qaj ty, me ndi qa bojmë, as qa marrë me to as. Po, po, Hajde, baba, hajde. a shkaj Hasanja? Shkaj vallahi edhe si keq që na do në fund, ai mirë që qëlloj një herë, bash mirë që, që ke aty. Eshe dhe bela po as merë keq që ki jetë që aty. Se Hasanin pa e bo lam se kësha lon. Uj me lugë e kësha bo me jonë. Jo, bob, jo se s'bën sa e për të mirën tonë, orë, ai nuk orë, s'na ka pas bërë shkur gjë. A veç kur na njeva ashtu, që qëlloj bash mirë se pa të më mytë vllaznia mes veti. Shuj mos fal për Hasan, Hasan merë keq që ma qaj dorën që ashtu pak zërë ku e ka si, si ta bjatë, sa e së dasht në sy me me bota. Sa e bash për neve, bash mirë boni. Lloj bobo ko mirë me shku në Mi nxjerr do edhe ape, thurim që aty, se po vujna. Jo, do të më thurë se të tash peng s'po i rrim na, do të më thurë, ja po jep nërgjena, kur të na lon gjinja, do të më përgjigj. A i mboll një katër të mi nxjerr, po betë thurim që aty. Boll jam bab. Po ham që e përthakojnë, boll, boll e më rrim. Thonë e për nxjerr ma fort, Thonë se në fort, qëndrojnë shumë. Ja ta thurë me nashta hjekëm, dhe s'kem mo probleme me to. Jo, po valla se s'ba pa thur heq. Jo, s'ba pa thurë. Ty i bërë shko kështu gjithë me, me raze, me të folë, granime, s'bahen kështu. Edhe më na një hallë ku marrë boll. Jo, më kur t'ja sjesëm gorën mo thënë ai, as e shëm, as Se di tash sa... s'kem punë me ta më kurgjë. Djali jam sa pranon edhe ai tash aty. Inshallah muj me ngjitë kështu rahat atë punë, po s'besoj. Na që aty ku thej që ti u konë, ti pe din ku konë tënd. Po. Që aty pe thurëm na dhe Kësmet. A ecën e ka dashkej. Ani valla bab, ani, mos flet tash, hajt. Po shkaj ka dole pe nxjerr të ta huje. Shko, thonë merri, se në fort. Po, po, të fort. Po, Hajde në herë, bobo. hajt. Mos u lodh. Ty më di çka bëja, çka bëja. çka bëja. Shkoj edhe për këqyri qysh më një bjen atë qa bohet atë. Ku me që e gruja jeme? Oj, Fisniko! Fisnike! E ka rru dikon drejt që s'di ku shku. Me i thonë që po të me met pa burr, me mvroja hire, haj me dete haj. Ndër ty bën mamur. Ja. Po, a Mustafa kneli vdej ke vllon, hallalli këft vëlla, ta s'kam vëlla me hup. I lëmë e për vete, kisha po si vëlla, veç. Po ai budalli shkon hin njoni me do një dy vet, e ty këshin pas kry vëlla, te këshin pas rej ato haj me det lëme këshin pas bo. Edhe unë budall, po lejlet bon kërsh, me det për pak me mrri me mbolla mue. Haj me det e haj. Mune me bo mire hin gjëna me tërptanin. Kisha hungën sër dhejtë e bungu ato kisha më kishin vërrës. Haj me det. E, papa. A je lodhë ti njeri? Jo, jo, grue. Qa i të bo këtë? Po, Ai Sabit qeni shku ma ke thyë kapixhikun te bashçja që vetë s'ko mujt me zatet. Ai veç ai Sabitin ti nxakësh. E po kqyrin musha me maru një po. që është ai. Musha me maru një po më dëhet. Dëhoj kom nxjerr sa ti grue. E më do të mi dhanë me shku mi morë edhe shtogat lejthis. E me thurë qatë garë se nuk bën ta thurë. E more babgjyshi jam, sa mirë i thërke qëto avlijat. E na bijat u bëjshëm krejt tub, e shkojshëm me kmes e i prejshëm gëllijat. E tani i merrke, i prejke hojt me moj, mos me pik tani atë te avlija. E një kajshira me t'i pos shpirti e merrke, e merrke plisin e lajke, e qitke në hu mu terë për m'ju bu plisi me moje. He, ata janë konë burrat besës e të fjalës. Që Nuk janë se ke këtë. Se tash s'ka fjalës, ha? Jo, më e pla fshek të tonin këtë. Jo, e mirë e kjetë e mirë, po... Po shkojnë e për marrë qatë këllicë. Se tjetë ore, po dalë për kryet dhe punë mija të... Të shko mrana. Hajde se po shkoj po bëj edhe në një mrana. Hajde. Po bre djali jem ka shku me bo hazër që pa farë. Me që klu që ta kallamoj se me mirë sa tarën që e kemë. Ato po, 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 nuk pe di edhe orën e lomë sa pe mjellëm të rëshona, që po thu me voti. Jo, di një herë ato. Të krymë që to, të një zdi që është boha, ta ja marrëm këtina, del pej këtu i ta. Që to të krymë na. Bëna hazër farën. Jo më lehe që të hyne se po shkojnë pe marrë farën pe, Ani. pe baj gati. Ani, edhe i gjesëm kjete, e livrojmë se tash është koha e të mjellnave. Që që? O e ru, Hajde, hajde. a pe di shka je të bo, vllovi jam. Që të sene që pe i bën, edhe masi desht ki e mo sha, vorë ka me të sha. Po, a, Po ta mërmeni aty që ashtu, a? po ma merë o vlo se je, je të më bo presion, Jo, bro, vlla, tam, jo, ti tuk, po tam. do, po do, kësë s'është ashtu. Ja e ru, Jo, jo. jo që po më doket, po që ashtu është, po një pa qërane të në tokën për shes. Se unë vlla me vra s'kam. Ka po shkam, vlla jam. Po dalë ka të me zoti. Ku na pjashët ata? Mas pari, ty ta shes. Jo, E, mërë, s'un bojmë pazar, na tokën kam e shit S'ka kësme. mren me bleu, na këtu me hi kush nuk guxon këtë vend, se këtë tokën e babës mos valla. E po qysh më ja bone me tokë tem, ata s'ko ka të babës, a? Tokën e babës me shit s'guxon ka tjen. O, A mos sa balla ka pa punës. bullzi e bie. Ona nuk jena ka bullzi hiq. Po juve plezve ju kanë lonë met. O, vallahi, ju një bo dytë ka bullzi. Po çka me i bo vëlla, se më t'e kisha kryre këtë punë, se dikon plume kish marrë në tokë teme jam. Kanë me vrate vëlla. Qa je të fol? O, vëlla, Qa je ka flet? po çka me thonë, po më qetë me i tokë teme. Po kush të po qet rre, po ti vet po do me dal. Po pse unë më nejt kur ti të në zullumet jetë me bo. Çfarë zullume shumë të? Je orë dhe ke lujt megjën. Qore ti e ke lujt megjën, jo unë. Po ku e kom lujt unë Qore ku megjën? kon megjën aty, mos i ha fjalë, baba ku na i ka lënë. 100 njerëz me rri, s'ko birë në unë që mle, mle megjën prak derë. Ti veç që je më i madh po mundosh me i fol çta fjalë, veç për shta. A, mëre vlo, vetë kom rrit, vetë kom bo, ka shtë madhe sot po... Ki ça më po, më rrit, më ka po, rrit zoti, s'ka ça më rrit kurkush. Po, valla, po veç, unë e të kom rrit, se Po. të kom këshyrë bara me të madhe Po në zët. po do këtë që shumë ke kthyer. Ani vlo, ani, ani, ka boll gjillaku s'pas ka skaj. Ja hero, merre tokën po të thëm, edhe herë po të lus, se vllazni llaku jonë u shkëput. Se ko me gjetë një plis prej që ta dhash besën, ko me torë zërë pej derës tonë me O, torë ma to e kam kallaj po me ty vlo, se ma to e kam kallaj s'ni bile prat. E, ne pa i shkallaj pro ty As Allah e guxon di me mo. hi kurkush aty bile, hec. E As kqyrëm, prapë sa e pa. kqyrëm vllavi jam. E kqyrëm. Rri, rrin që të Po kali. ça me bo si të kam vlo, se të Me shakalzu. pas vlo, në shumë kështë e pasom. Allah e ti mos e ty edhe mua. U ju loshin me dyve, po i Hajde kanë më lënë me me këta çaj fjalë të të bokë. që soni, E kanë lënë bokë me ta nu. Ec, mare. Mos një, e. Ti po më kallzon mua qysh po ato ça po. A bëhet mëre bëhet që ka hinë krye migjës me shiti shollas, si ka që të men që theke. Jo djalë jam vëllai sa të mrreta mori kursë, s'guxon me shit as llaf mos e bat punë. Se vëlloj më na pru kanë këtë Po shirë me jo, bolet, jo, bo, jo, ai vëllai do të nipet e. A po shkaj ti grua? Qëre, që tash qëre që ka bëj? Qa? po bën kjo gruaja jote, se po? Pe kqyrëm. Valla adresë që shru kujtue. Sa mirë ja burra. Valla i shka më është edhe një zgju jo. A që balla kam. Mirë ja buni po. Po, a po shkon ti bop se tha kallama që s'ta qysh i pa të fjalë. Valla po, po shkoj po. Hajt. Ani bop shko po shati se... Hajt se po shkoj po po shkoj. Edhe po. Hajt. O zot, a po sheh që po shoh unë? Ti e din që ju bon këtyne. O Allah. Qa po, qa po ko, thash? Qysh bre qa po ko? I lava, i shtriva, edhe i ka qitë hi. E gjënë unë sa thash një konë se gjithë për faqe zezë vesh për punë s'je këshin menue. Për dhe mësë shtë vetë mërzi, hajde mrena, hajde se i lajna, ujë ka boll, shkën të prëni. Qysh bre djalë, mos më mërzit bre Vlad, që 60 vjetë kum bo mu në këtë shpi, e me marrë dita me lëshu pej kunatit, që i kum rrit me qëto dy dur i kum gjetë jetima. E di no, pa që me bo thash, se mësë shtë vetë mërzi. Hajde shkemi lënë të reka bashkë një me jonë edhe Mos u mërzit, a mi mu t'i mojnë të është. Hajde, tha, shumë atë dhe apë të kështë një të dhe. Lija u pjek, edhe shumë mirë, veç pe lo pak mu ftuf, edhe po shkojmë. Floka e keqe. Ç'pas kam ujtë me krejt plise? Ai qëtash e hani ju. A, mirë kam ju bo qëtash. Hajde qëtash gjone fi. Nder të jena me bo me të vëlla bërë. Ku që të ne ka po bre? Haj me det, haj. Pasha zot e hez di që Edhe ma i madh as dëniri. A t'ju pëlqen flia? Ku më këtë flia i gruan? A e gërgjyr ka flokë, ka e kish pjekë të marrë. A për të çfarë e ki zëve në bo? Po ma kushti pasur veç po hojna fli sonte. Nga grua, po të kallzoj ata im plok ashtu kështu në kokë u shan. Ma të s'kom humër fli mirë apo s'ke po. Ai se s'u hojnë korët ata. O zot, sa pas ke bo jashtë. Që se kur narku të kërë të ftoftë. Më marrë duhet, a këtë e fli? Po djalë jam shko kqyra ftoft tepsia, Në de po me kqyra. me prua? Po. A, në që të bine. Plak. Po. Mas naj dite, kështu shi të naj farë thëniku se nona e qitë ke mirë të neve. Po, Edhe ko që jam ka marrë madhe. Ku me ta qitë nestra, se ta shifa ka boll vera u dol, edhe veç duhet me e blu një breme në mulli. E bluim bre plak, e bluim. E qojmë sa vitin aty çka bojmë. a. Po s'o ka mërë zia, po ku ka lonë? Luna në zatë. Ti veti nonën që dhe mene lamëre? Po nonën? Më ku ke lonë tepsin, kur ku nuk e tepsia? Se Po, te amori djalë jam, e kum qitë dy Te blloka. amori s'është. Në jo që ke dhe thonë që ke thonë, flia kur kur nuk është. Lloj, te amori e lash në dy blloka, që po kqyr nona. Po bëj të bra, se po, që ditë jam që nuk e gjeta. E o plak e o. Vetë dervish flia të hamari. Allah, Allah. Si vesh, sa të nuk e, nuk e gjeta. Që të më relja, shku me Po nësë është. A që të ju ka zë si e ditë. Të më re. Po në unë po ose diçka që ke për pjetë, diçka pa të ndër, po nuk e di çfarë pa. Që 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 e pas ka mo. Jo, e shoha se ka bo çfarë thonë, që me si ja huj bre. Ajshe! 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 Qyqe që u bo, që kjo i plakë e tranë. Që po më kërcet derë se këtu ma që derën për venit. Qysh me qa ke? Qa ke maru për darkë? S'po kom vakt me fol, po pasoj me mirë shkam. Që dënë më orë me këshyrë hajde. S'pas ke vakt, a? A ke pos vakt me ma marrë tepsin tem? Ke dhe hajnë hesh po më bëna? Po që ma tepsin këtë po thëmë? Marrë do të të. Oj keq, oj e tran. Ki herë kot kejt, po hajt të shtëpia jote mos e shoh syt. Hajt. Që të ma tepsin këtu po thëmë? Moj çfarë tepsie po heq. Ku ku fa plok e tran? Po jo jam. Po të bo. Le që sërë tepsia po t'hupi edhe nona. Po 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 shkruan me marrë dorasaj, sa që le sa shtimi ka dalë. Dorasaj? Po. Ha në në shoba të vjen me. Po më duket as nona as tepsia as rasoj. Jo, jo, vjen tash. Po jo, vallahi, tepsin e kishin marrë, e kishin vjell, familja punëve të këqija. Po mos e hongshin e grue. Po çka me bo? Jo, vallahi. Se ku besu këto që edhe bukën në e morin të rves, po zoti po shpun me ta grua. Unë e po shoshën, shë diçka për pjetë, diçka ndër pa, po çka pat nuk e di. Dhe e ka marrë flin. Po e ka marrë. Zoti e marrë rëft. Haram u koftë, u mbet shpit jo arabi. Qa s'na ka bërë grua, çka me bo? Jo, jo, atja marroj një kaçamak, ja një bukë në orë, diçka do të me hongër na. Jo, të mos e bëtë roshe ka kësë e ka lënë e... Hajtë se homë, hajtë. Hajtë. Oj, plak, edhe o djali jam, me këtë punë të sotit, me emër të zotit pe qesëm një tabelë dhe pe shesëm tokën. Me rënë të na? A, pe shesëm për djali jam. Ka me shku bob taj. O, bob, po dalim pe këtyhit se nuk kemi jetë më kështu. Edhe let më jetë vllavi jam. Ka dalë njeri që të cëvë, nashta vinë të mbeti këta të gëzum. Mos u gut ka shpart. Dej kuroj plak, edhe bukën me ta marrë. E çfarë në veti pritet këtu mu? Qa me bo? Allahi në qetë rrugën e hajrit, Allahi në rahatoft, se për me vlla, kjo punë ka marrë fund. Amin, o sot, zotin anim. Na pjalom Allahit, Allahi pas punë me ta ja Rabbi. Qu djali jam? E qesëm që atë ishat Po thumë Farë shej, po pa tjetër të lem. Edhe kjo punë ka përfundue. Jo që s'po më dhimet toka e babës, se shpjeti tine ati që ka bo. Jo me di që bje dikush mirë u konë, po veç pesë në me, si me konë me belejem të jetu të. Jo bre bire ble dikush. Ka tur lihun leshi. E vllau tanë e letmeret me kondon, e vllaun më nuk e ka. Allahi në qenë që me e në sërsëm, me, me, me të afthy dhe me të keqë, na kam Zoti e bën edhe ato, ai e di qysh. Inshallah. Ai e di qysh, ja Rabbi. Ani po qysh, po E mos u mërzit e gru. Po me emër Zotit po qomi. Hajde Zoti na ndihmoft. Bëftë Zoti hajr. Sa beto birë. Falë bab. Nesim si të parë rose që tu, se kësmet tokën pe shesum. Po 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 vetë inshallah del në kush në një mirë e merr ja shehojnë se Del, del me emër Zotit se vllavi jam i ka fajë të shuo pesh, e i kallzoj kur të vje këtu në i farë plis preti, e ta nëjtë dhe del me ta e let niqet hënë për hënë për ora. Vëlla neve na largoj me të të këqijat. Por halal mos i jam që po them. Këtu ka njerëz që kalojnë kësaj ditë rrumtar shumë, po mu më ronë men edhe një. Falë bab. Do me shku bre bir deri te Hasani, se Hasani pare ka. Pi ja kallzoj dertin qysh e kam e nashta këtë vetë po në mshele. Hasani në asë në asë me? Po kysmet pej zoti, edhe vllavi jem le të raset. E une po shkoj bre bir. Dhe mi e kujtu e bom. E ti rri qitu te shpia me plakën e mos e le vetën. Hani bom, hani. Se nuk do të vanuhna kysmet. O zot nimomë ja Rabi. Eh, vllau bre. Edhe kjo bjerë aty. E që është në erë puna, me shitë kem pa pas një të dhe shpi. A pe kallë një Mustaf? Nuk po muj Hasan. Ai likuft. Nashta ma vonë se diçka qashtu edhe jam lodhë shumë. Edhe jam ardhë Hasan me bo qa dert me ta shit tokën. Për hajr kuft. Hajr paç. Pse ashtu? Wallahi borë me qatë vlla temin jam në dalet, qysh e din, se e din mirë që i kam punë me ta. Edhe e kom sos tokën me shit me dalë pej toke, tokë edhe shpi. Hajde do burr. Një paq ranët, muj me hi n'pazar. E kum lut, nuk don me ble. Bile, bile, thot as nuk guxon me shit. Ha. E pasa koqit pak, ha? Qeshtu i kam punë me ta. Po hajli kuft, ka saha, qysh me jepare në Hajr shpina. paç. E kom lon tokë e shpi 50.000 banka. Vllaut ja kom lon 30, se vllaun s'ta shes. Po i ty be, fol me dhon s'ta marrë. As ta foli, as ta shes. Se e kom vlla. Po, po jyti është. E. Veç vallahi me pas vlla, bash si shëdon, që ashtu bash letë mi tinaj. O burrajs, nashta s'm ka unë e kom vlla. T'lum ty, hallall të kuft që apet për mbrën. S'kom qari për mbrojt. Unë se kisha mbrojt vallahin. Po, Hajli kuft, kysmet pi zote. Hajr paç. Sa ari kia? Janë ja 7 hektar krejt. Nashta me t'i la qëtash nuk muj krejt, veç për shëngjeq kysmet pi zoti, parët i dha. Hasan, je gjak i mirë, unë e kam letë me të besue. Edhe me të du pak vade, që kë Mustafa nuk të lepen. Inshallah është hajr për dy port. Amin ja Rabi. Hasano, Fol, na duhet me gjetë një burrë të fort me konë dëshmitar nërmjet kësaj pune. për qashtu hajli kuft. Edhe për shitje edhe për blemje. Qështu u punue gjithmonë. Unë e ty të besoj burrë. Edhe unë e ty po m- qëre, zoti ka me dhone me morre, ma mirë me kujt dëshmitar. Unë e vllaun tënë e një. Po. Edhe unë a shpi kysmet pi zoti me ble po. Ndasht ka i shi, Hajde inshallah. burëm ka i shi. Ndasht hasmëri, unë ato është punë e jemja. Ty ta dho parën, ta bëj për haj shpin, ti sen s'ki ma të punë. Ta është atë shpia me më thonë që më ke marrë qaf, të pa që arën dy dy jetë. Po ty bën komentar të kurrë për jetë. Jo, Hasan, o krejt ashtu nëse në pranoj. Inshallah s'vjet e tjerti aty se unë e vlla kam. E vëlla Mustafa edhe ti më ke lidh. Vlla, vlla, në te pas vlla, rri me ta. Vallahi me tokën me dasht e shes, vllazën llokin e kom do, po me shit vlla me dal më vra, as ty s'muj me t'lon më vra sa to. Po inshallah Allahu na ndihmon ka e mora e unë e largohen ati ja shehajrin. Amin ja Rabbil Alemin. Por qështu mujna me bo pazar, muj me ta bo me herë për hajr, dëshmitarin e gjonë, i flasëm senet, ku t'jesëm që aty kemi me met. Paj, tash me ditë ditë se ku gjanë dëshmitar të hajrit. Gjon, gjon. Ti vlla e kes e s'po s'po mundi me çu mirë, e po e çojmë mirë me hallk. Qyre, ki jetë i gjenë që të dohen ty, e ki jetë gjenë që i ki nga të vetje, që ashtu e lyp burrnia dhe reni, a nijeve këshin boj pazar, toka kur shitet është ma ne, po pasi shkon edhe filoni. Edhe është diqysh si me marë është. E atëherë, a met me bo për hajr a jo burr? Për hajr po, po, s'ka qa ku, na sot s'po desëm, as pe lojmë hesapet. Na sot e bojmë pazar të pres cilën duhesh ditë, dash vetë e tin, dash edhe i vazhdojmë senet tona ku jemi metë. A veç për pare, kur mos e le atë punë. Edhe më ushtyja e vade se parja nuk marohet me që keq. Jo. Kështu që unë e besimin e kam të plot. Qa po kujtohesh? Po kujtojna burrë për qa dëshmitar, ku me gjetë. Po? Po unë kujtova kështu burrë. Hajde, hajde goft. Edhe ti, edhe unë kemë rob. Rob të tonë me konë dëshmitar këtë farë pune. Hajde goft. Pe pranoj edhe une. Se nuk ka tjetër. Unë e kysmet pi zoti, senet i marr, e, Po. edhe ti bi ty, një mik jem e ka një kerr me kali. Shkoj e marr Hajde, kerrin goft. aty, ti bi senet komplet. Për dëshmitar i kem rob tën, nuk po shtim ja ban gjik këtu. Hajde goft. Zoti pas ka dhonë emër qështu. A ma bën për hajr o burrë këtë farë toke, e këtë shpi. Me emër të Zotit, po se Zoti pas ka thonë. Për hajr kuft. Quhe burrë. Hajrin ja posh me sa ka tokë. Hajr paç E e shpi- falë njerës. E me sa ka pesh pej Zotit të rëshgosh jana be. Kosh faqe bardh e Allahu t'rujt. Amin ja Rabbi. Edhe t'ja pafsh hajrin shpisë tem e tokë seme. Kof shnosh, kof shnosh. Amin inshallah. Hajde, hajde. A ulëm? Ja, po ma halal. Ta varë të madhë, kam unë në shpinë teme. Halal Një e shami son. e ja Rabbi. Kysmet pej Zoti, sonte, hajde ti në shpi tem, unë e vi në shpi tone. Allahu na nimoft. Amin ja Rabbi. Inshallah me Zotin e Edhe me kur hajrin që jemi. mos me pës që të tesha me veti, unë kysmet të bi komplet. Edhe krypen ta bie. Allahu të paguft. Amin ja Po, ma Rabbi. halal. Selam ju bën djelve. Hajde shumë selam. Ha, po, po, edhe që kështu po duke. E, po, po, zërët madh ka konë ky farë burri. Inshallah e shahojnë veç. Mirë u bo. Lem, qa është je farë drase kështu, qa po shnon aty? Ha? Toka, e pas ka qitë tokën shitje. Qërë, qërë. Ele, E, shitje, shitje që ka bo. Shi, shi, ku e kanë qitë ato, më, qërë, qërë. Aja gjuaj që atje. Gjuhe më në mos të shame thyjë, të gjuhe. E, ele, Kjo tokë kanë shitje. Edhe pas ka qitë tokën. Unë e pastan njësta bele po më duket. Se e një gjatë zoti e vraftë. Hajde djali jam se po të kopen. E Me, po me, bojnë me babën e bele. këna në gjithë bashkë. Po e she baba e djenë Mustafa e she. Hajde djali jam. Allah i shoh dhe bina thonë vertikator gjithë. Po kje babën e sabit nuk pesha na bërë heqbe, ku po rënë? Sa s'po më rrin pa ta? Po që s'po tutni për zotin, gjithë këtë zonë që po na e bëni, edhe po vetë kishte ku ku e kem babën për migj. Allah ile, vallahi, nga që pa të tha mirë. Ti ke dojve tu, i ke go me lamo që ishte me goj, bëme se me ta lidhë, bëk s'po të kallzej. Dha E s'më rëshirë punë tua se na keni bërë çto na keni E, marrë të hura na keni. Nga që pa të tha mirë, 24 orë, duhet me lëshu shpinë, hish me sy shpi aty. O, zis, Po, fal, qa ke të shku, djale jam? Allahi ke është shku babë dhe që atje në mal për që të huj, po Po është me djalë të Mustafa Sabitin, qa tha? e veta për migjën ku është, që s'peshe për a bërë për më thanë mrena. He, mos dalë, të vetë mrena dhe. Pasha zoti, mu më hini në menje, se ai me pa fund të shtëpia, pa dalë diçka me bo për a bërë me punu se kilon po E qa po ta me me, djale jam aty që po? mos u shku me vjet na i kam për të me ble. Ko, do me hijetën vllazën llak, kush është ai njeri që hen vllazën llak e rënën me ta? Inshallah është ashtu qysh po thuhet nuk guxon vallahi ball pitute kam. S'ma merr mendja si ku do që ka se njeri që i bjen atij freni ashtu. Inshallah po bashkojmë pro. Po shkojmë, shkojmë, hajde, hajde. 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 Një mirë ti më Wallahi Hasan i mirë, bobe. Wallahi nuk kemi konë në shtëpi e lige. Po ky vëlla jam e vëlla e ka sjos më mhup. E inshallah ky këtu këtina po bër hide Dhe ta ta me ja është, ta? bashim. Po më burr, me gja pe këti lisi, në për këtë lis, poshtë aty ta kom kallzu megjën. Po. Qëro vlla guri babë shko këtu, e ai thike ka, qa. Qëro po ky guri këtu. A, që tu ku ka mexha? Po, që mexha. E plemja kujna është? Plemja është kysmet e jotja. E koshi? Kysmet prej Allahit edhe koshi është jemi, por rreth koshit mexha është e mbrendshme e jemja është. Për hajr koftë. Amin ja rabbil alemin. Ja në mirë, kjo pleme ka e mirë. Ah, po more burrë, po. Inshallah Po, e po. shohim ti unë. Inshallah, inshallah rahatohni edhe ju, inshallah nuk kem najt lige. Inshallah vllau jam lidh mene. Amin ja rabbil alemin. Allah e pruft ku duhet ja rabbi. E more hasrëme, se kum dit kurrë që më duhet me lëshu këtë shpi sa munin e kum bo këtu. E moj ime, po ta besoj, po ma mirë se me ikë rogjës nuk ka. E moj bi, kom menu që kanë me më qitë me druna pe këtu e të me më qu te vorret, e për zholi, po ma aman. Hajde oj grua, hajde oj grua, zoti pas ka shku qështu. Po, po, qa Inshallah vllau jam nihet ja rabbil alemin. Amin, Unë të keqen të mos pofsha. Sabitu, U mërzit ki hallë. hajde bre bir, po në gati më rëndor, po me një herë po E shkoj. për nisën, a? Po me emër zotit se Hasanit e ka me folje me ndaj që që të sene, e po shkojmë shpëtojmë tash e E kjo. nosën do sene. Hasanu, A na bën hallall burr. po e, s'po kam qare, po e bo hallall Allah. Na bën hallall. Hallall ju gjithë gjithmonë ja edhe ju pafsh bën hajrin. hallall. Hajr paç edhe ju ja pofshi hajrin. Amin ja rabbil alemin. E kysmet për Zotit të bi senet tonë. Faleminderit shumë. Po, mere po, dhe veshe. Hajde be djali jam. Haj hall, na bën hallall. Ditën e mirë bio. Hajrin ja Ja pofsh. pofshi hajrin. Po të hajrin na pash. Na bën hallall hasime, hajrin ja pofsh. Ditën e mirë. Hajde. Hajde. Hajde vlla marë kuft. O, mor paç, mor paç Hasanu. E, baba. Mexha ka mirë të grua se me lu nuk mën. Marë ma kënena i sen. Po, kysmen dash ka i shit mirë, ka le mirë, mës dasht. Hajrin ja poftë edhe aj. Grue, kysmet veç pak. Nja 12 huj mi nxirr, e me thurë kysmet avlin se nuk bëhet me këto droj, je pula, je zëgu, je thmija, e thurëm që me avli, edhe hekum gajlin të lash. Po po, avlia dhe me qitë gëllia. Po, la, se droj ka përcin kësajde. Po që kjo hamor nuk po di qka, knejs pas ka derë, derë na nej. Qysh me dalë që kur vjen jahire në ashta mirë vesh me ta. Veni mirë është, toka është e mirë këtu. Edhe A je mirë që shje? Mirë, mirë. Shini ju, a musafir jeni a? Jo, e kena ble shpinë e Mustafës. Tash kena me kon kojshik. Qysh më e keni ble shpinë e Mustafës pa vetë kanë. Valla ves sa t'vin burra, si gjaku ti ngu ka mu bo. Ngam kojshike, dash me kon kojshike mirë, mirë. Nëse jo, ju na për t'ju në Antonin, se në nuk jam Xhemilja, flok ti nuku. Ha, qa ki thonë, haj se di sa t'vin burra. Po qa tha, ke parë gruje. Ke e vete të njeri, për që na orë këtu, i kallzova që kena ble shpinë e Mustafës se i erdhi nati. E tha veti sa t'vin burrat se gjaku ti ngu ka mu bo. Qërë gjak bre, që qa jem na, shqiptar jem si kuraja. Që njëherë, qfar gjaku, s'ka të gjak. Po nëse dalin, veç o marrë një zotë. Atë lumt, bjetrimit jeti, gjithmonë ma ke zbarë ftyrën. Hajde, ke me luftu bash, te vdekje. Ja pofshëm hajri të shtire. A je lodhë vjerr jam? Jo, po, qa bo ti, qa? Po du me të kallzu diçka, po mos po t'vjen rënd. Hajde, E kishin ble shpinë e Mustafës dhe njerëz. qa po flet më dhe? O ishin zdralaft. O aj ploko atë ples zdralaft e kesh. Hej, më zë ma keq Qa që na ashtu pas dhe ka e bo aj gruja, lloj, zdralaft që na është. pas ka bo me ta. E vërtet po thu që është kjo? Po se ishin konë t'ja kallzu megjat, ai Mustafa, e soj gru se dole pula El, me atë gru. bismillah që na pas ka gjithë me ta. Oj, zot i shpis. Oj, zot i shpis. Po, hajde bujrum burrë. Del dhe i ka. A je mirë si je? Mirë si je burra, je shë si je. Hajde him. Ja, s'pa kom para. Hajde more. Ja, faleminderit. Ka kete, ja, ka. Ka. Unë që të kesh, edhe bleva shpinë e vllatën, tash që të kismet për zotim ka i shi Po bashkë. më më kallzoi reja që ta thirroj zoti shtëpisë, se të vllau nuk thotë zoti shtëpisë. Ka e hiti, kush ka honë me hiti, ka dole, ka Vallaj, ai vllau jot ka gjarë gjavite, edhe që u bo që të të lëvi, e që ti një tabëll me shita të tëkën, e arë të shpia lut tha pe bleta shpo kismet për zotim. Te e pranova, ta? Po qysh jo. Ta kallzoj mezën, Po na jeme koj shi këtë me ty, ta kallzoj mezën, ta kallzoj kushin. Po, po, tha që të megja, që të zhgurin me, që ke pleme edhe që kjo është ta jemi është. Po e kushi derën anej ti ka do me morë që ta kur dërsha nera për Jo, veç e prej që të një palzina, Po, të të palzina dhe i nxjerr. Qashtu, a? Pa i vlla jetë më tha vëlla, e kum tha parën bac. Ti me vllau kur s'kum mujt me bo, ti po ta mërmere që edhe me mu me bo, a? Pa i kur parën se te kije edhe, edhe havon e blin. Që se po flet që ajo të thonë se ti nuk e ka ardhur për të mirë këtë. Ja, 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 ndash ka i shi për të mirë, Po s'pas e kaloj mirë. S'pas Jo, jo, atëherë i motën. S'pas kalon ti ka i shi këtë. Për qa burr? Qysh me orë pa e vetë, qysh me hi këtë? Kanë me vetë. Të me vetë mua, të të më vetë. Po burra e ke po tobën që asi vllajt. Tabla, s'di se shë tabla, s'di unë me ledua këtë, qysh... E vëlla s'mëzdish me i knue, ai ka orë të shpia. Që sa po të them? Fol, hajde i këft. Gojnë, a ba vete, për 15 minuta me dalë për qëtujt, mos shë. Qysh të po të Pasha zëtë të me honë shpjetën. Je 15, ja, a, dej të të Ja të hiri, ja hiri për të kallëzën si e mira. Merri për 15 minuta mu hjek pej tujt. Edhe s'kish halip ti këtë, hise nek, baba s'na kalon pej tujt mos me të po mo. Valloj, s'jem dojt, as e Ej. kum bon to. Ali, Që të po them. Moje. Po moje ti? Dash mirë të kaloj mi, mos dash u dha mort këft. Unë e thuri të me gardh. Që? A e lodhë vjehër? Vall, vallohe. Qa u bo që si e mirë diçka. Po vreje shumë ftyrë. Vall, valla, ma keq si u kon asnjëherë. E zëzdita u kon. Jo, valla, baba qysh më the, qashtu më duhet. Një me kishit për një me. Edhe ai gjys plisi, s'bohet hiç Hasani ai, zoti na ruaj qysh me to s'mujta 3-4 fjalë si shkurt e ndërpreva, keq e na do boll, keq na kesh kon boll. Qa, Hajde ba. qa, Oj, bo, o, lidhë, qa, bo, po, qa, qa, tha, qa, një ja diçka? Po, qa zezo bo. Qa, qa u bo ashtu? E kish i vllau shpinë aty, Qa, Hasanit. po, Edhe ish nxeja ish hallakat Hasanit, su merr ke vesh me të mos Allah. do më thonë ka ka hi Hasani në shpi. Ish hi. Po na vetë pa kur gjë. Qashtu. E, o, Hasan, rahmet shpirtit po se ty be. Na, na, unë, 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 mësu ndej. Jo, mo, e bo, s'mo i late. Unë, unë, bojmë lafë se, hej, ka dole të shkojnë të sen ashtu. Iria, xhamijet e. Qysh bre, bob, po, qysh me lonë më na hi këtu në shpi të unë? E pa qysh A ne? shpia mice ju njo? E pa ka unë qysh më fasil me vëlla, mirë se sharë ke punë. A pishe, edhe na i kem fojet. Se ma mirë me vëlla apet, vëlla jot është vëlla. Ma mirë ka unë drejt që se me lënë si e huaj, a kanë thonë qashtu? Qa është të thëmë, po, qa E i tash bo se çka punë? çka pa thuhet, e tash me dalë më vrona. As si vjen ati, as neve të nej. E apet vëlla, i vëlla, i drejt, që apet në terën jet ai. Ty be, mu na shta s'më ta kanë me fol veç. Ja fal baba kur është Edhe na ja këna pri. po ty be. Se kur ja gjujsha hini një keshë. Pasha zotin qashtu qysh pa thuhet, plesh në djali se qashtu. E. Vallaj ata i s'pa të lazëm me gjuhë hiq, po edhe jo gratë sherrin e po të kallzoj sherrin jo sheniri. Valla, vet ja keni prit port. Se ti Mas e, pari u rrok t'ju morë reje, unë mas juve. U prisha dhe me gro. dhe ma të gruan që i shorje, ishe shku kishe bo fjollë. Qysh keni bo jo edhe unë e kum pri qashtu. Vallahi bre djali jam bo keq na ka kone nuk me di çka pa thuhet. Që di qysh ja bojmë ty i bendim. Edhe për ma keq na ka ardhë puna që thojnë cis mis na ka ardhë. Me vra vllau, qysh vllau vllau. Me vra tash ato, ato e s'ka faj me pore ka bleja jaroni. Kur ta bën një ytet, jo, pse mos me ta bo? Ty bendi qysh ja bojmë. Veç me naj njeri ti qysh më këna farë marrëveshje me bo, ti qysh më miratu me to, çka ke me bo tash? Ty bëja njeri s'kisha thonë hiç me çu. E qysh me bo? Ma mirë kon me shku me fol vetë me to, masi s'po dojna me bo ma keq, me marrë vesh diqysh me to vetë, e me shikot punën se me përhap lajme me dit hollku këtë farë pune qysh ka bo vaki. S'po du me dit kurkush. Se ti ja bën ashtu, po ishi pa morën vesh shumë, shumë i pa morën vesh ai. Ty be po shkoj unë po pajtuna me këtë grunë se hor jam bo. Jo baba të s'bën. Jo gratë s'bën. A po me ja bo kështu babë. Më shkuane. Pe tham atij nej, baba është nervoz pak u ku, të orë po kapi të smije. Jo të s'bën se ti je ma serse me ma nervoz, ti nuk bën me shku, po. E më thë ma keq se më. Po shkoj unë pe tham, baba u gut pak a fole, u rrekot pak e pja lidhe krye diqysh në mushë. Po se di aprohon fjalët me çto sa pa thua ti kështu. Lema ti mua po pse ne di çka fole edhe e krye këtë punë. Keq na ka bo boll. Keq po po këtë Edhe me po mezat ka e ki kallzu edhe hamari tyne, hamari koni joni, a shka del ti me marrë, thash drisni, tha ja hjek, tha të panzina i gjysë krejt. A folet ke fjallë? Këty dy udhë kjena po, me dol me vra po thua nuk bën. Jo, s'bën fjallë, ja, s'bën. Tjetra non qysh dërëvet ai për det. Shkojmë bashkë më vra, se na më vra mujmë, po shkojmë bashkë. Si më fetim hiq, i mshelëm tri shpit. Ty be ato jo veç na dy shpit, se ato a jetë në terën atje, se po kallëzo që i drejt ka ka kona, e pse na e këna nguc ato, qështu po del në fund. A i pajtimit me shku e me fol me to? Boll zor po mi inati po mi e boll, veç hajt, hajt, mos ti jam më i mirë është vesh me to, menja mos më ta marrë. Po shkoj helbet na dhe kam me mëtë që dy qysh. Ish hallakat krejt atë pjesë, U çova unë po shkoj. Hajt bab, hajt o, hajt, po që Tek qyri nere qysh pja boja qa po thëtë. Hajt, mos u vano shumë se bona marak. Ja, ja, hiq gole mos ki. Valla po tutna që ma lëm shkam me bo. Ty be, s'po ta qef që shkoj e veç. Inshallah ndreq në i sen. Inshallah, po. Se që është i hallakat këtë lëm shëbën. Mos vet. Ma zi për katun, marrim nasihat neve katuni, që me vlla s'mujti me këto u bon copa tyben po di qa bohet. Po edhe qa po na thot asht djali që shkon. E more ti njeri, shpia e mirë është, veç me kon me ja shtu edhe një sobë, ajo shumë mirë është bo. Kysmet pi zotit me marue, me ja kop me pallxina me lleqe me do kashtë me gjetë, e kysmet në ndreqëm. E mirë, e mirë është ta vargardhe me mujtë që me thurë, po vallahi problema për she. As këta as na. Qa do më bo veç, unë me këqit po vallahi. E kum ble, e kum tha parën. Ta shtyben kam ku me dal, për të shpijes tem s'dal. Po hajtë kuft. Ti njeri po vjen të kush. O Hasano! O hajde bujrëm. A je kësajde? A je burë si je? A je si ja? Allah razolla. Se nam si je ti? Qa? Qa ka? A s'po më thua hajde mrana? Po jo, ai baba je në përplasje, hajde bos. Musafiri s'pritë kështu qa ko? Hajde hi mrena. Je që s'po hi, po që të po ulëm edhe pindrojmë do llofe. E vëlla edhe po hi edhe s'po hi, jepja dika. Ulë, ulë. Merhaba këtu. Merhaba. Ti Jahirit, a? Po, vetë. Jahiri mirë ish, me fol po fol ke mirë, nervoz ish sa dush. Qysh jete? Mirë jem Hasan, rahat shnosh. Shyqyr. Ngëm Hasan. Këtë i më bo do punë që s'kena desh mu bo. Sa u konë migja, pak edhe me migji na gut, nashtë edhe me migji. Edhe i na hingjë na edhe me to. Po tash, e kishe ble tokën të qysh e shpin, e më dalë na më vra, nuk fitojmë kur gjas në asti. Ju, valla. Edhe me miq pak i na gut, ai baba i shkon i kish ndrru do llofe. Po baba që be so plaka gja fort. E u rrekot pak na shti fole, gabon mundet me gabu në here. Po masi e orë, e ke marrë këtë shpi, unë e kisha thonë inshallah e sheh hajrin. Amin Edhe- inshallah. Edhe unë e kom pas me thonë Jahirit që ndash mirë, kaloj mirë, për rozh nuk ka hajrë. Qa është është? Unë e morë këtu, aje që ti tokën me shit, erë të shpia, umë luti, mu që besa, Pare pata, ja thova parën edhe erdha. Ama po që më prit një kaq keq, ty bënë e kisha besu këtohen. Se shqiptari një ju, shqiptari na. Edhe bukë të bardhë hanë një ju, bukë të bardhë hajmë edhe na. Ty bënë ke ma shumë gjonë dy jetë. E unë kysmet pjesë zotit me thurë gardhin pë. Pse me thonë je pula je zogu më hinin bashqe, zullum s'u bëj. A do të keni me dije thuja hirit, a edhe me mbo zullum ju, vallahi. Po ngucni, atëherë i matëm hesapet. Po nuk e marrë për atë i më dënë, e marrë për me qetësu punë, e që kjo jashtë, kurse dej shtonin, dhe me bo kabull tjetrin. E ai të vjen i mirë, e i keq, e të vjen të li fare, dhe me bo kabull. Veç vallahi me Mustafën një hinë gjëna, veç këtë gjëna ty bën është. Runu qa pjo gjo me e modhe në një. Hasan qa kena bona me to, kena pas tënin. Ti e ke ble shpin, na është thëre, na është ba çka duesh, ishalla ja sheh hajrin, na i kem punë tëna ti tuat, do me kon kajshit mirë, jena kajshit mirë. Po, po. Edhe je marrë që mos me pas telashe mo ma shumë nërmi veti, na, po du me kon si kajshit mirë. Për hajr kuft. E më mo nizën. Hajde him pim kaj kafe nëd. Tjetër herë dolëshëm për gëzim ishalla, e me të mirë të lo. Selam bëni babs. Alejkum selam. E me të mirë me herë pafshëm. Çka tha të mirë? Oj grue, kur t'je i drejt, qel flepi, boll i drejt është, po Zoti dën. Atëherë na së fatun faj, erdh kërkej falje. Je baba u habis habit. Unë këtu e se vallahi s'kemi pas faj na hiç, se kanë dasht vetin, ja poft hajre me neve, po? Nuk kanë nejt urt neve na kishin rrej, na kishin gjithë pikë tujt, po? Na kam një muj me Allah ti kjo, shumë falje, ja Rabbil Alemin. Veç vëlla, kërkush ty bën të bëhet, veç ku ja ka qitë rrethin, aj, Allahu alem.